Po nëse është ai qëllimi i kohës, edhe kjo përbën diskutim, por unë mendoj që duke patur parasysh që në këto zgjedhje nuk ka pasur trazira, nuk ka pasur incidente, edhe sot deri në 19 janë zgjedhjet. Sigurisht. Edhe nuk vazhdon betejë për numërimin pastaj. Betejë për numërimin unë nuk mendoj që është problematike, sa problematike unë shoh të ardhurit me autobuza, nuk e di nëse ata korrespondentët tan do ta konfirmonin një lëndë. Konfirmonin, por ka qenë bërë ditur që janë rreth 3000 të ardhur që pretendojnë që do vinin, megjithatë të shohin ata i 3000 atë diskutojnë janë shumë, 1000 më shumë se sa vitin e kaluar. Unë mendoj që nuk do ndodhin incidente. Unë mendoj që politika greke e ka ulur ritmin e akuzave dhe që pas bërjes deputet eurodeputet zotit Beleri, unë mendoj që politika greke ka filluar të thras arsyes, sepse jo vetëm nga politika qeveritare e Tiranës, por edhe politika ndërkombëtare, rastin Beleri e kanë quajtur gjithmonë një rast të izoluar mes Shqipërisë. Më falë zoti Leka, të shikojmë në këtë moment, ka votuar kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Petro Gjikuria dhe djegim deklaratën e tij. Karta brenda 24 orëve, kurse anës tjetër u thoshin për 2 javë. Me fjalë, kjo është një anshmëri. Nuk mendoj se do ndikojë në rezultat, rezultati do jetë një rezultat i mirë. Koalicioni Bashkëfitojmë do fitoj këtë herë, do fitoj demokracia. Dhe Gjikuria është dhe faj i opozitës për shkak se nuk ka bërë fushatë mjaftueshme tek zgjedhësit apo tek elektorati tyre për t'i bindur ata që të rinovojnë kartën e tyre elektorale. Nëse Partia Socialiste e ka bërë me sukses, që ju thoni që nga atyre e kanë rinovuar, pse nuk keni bërë një fushatë që t'i bindni ata apo t'i këshilloni që të rinovojnë kartën, se janë deri më tani janë mbi 200 votues, secilat nuk kanë votuar dot për shkak të tyre kartave. Kjo nuk është punë fushate, kjo neve, siç e dini dhe juve, një javë fushat në Alan. S'kishim fushat gjithë të një javë, 10 ditë që kam qenë këtu, kam mbledhur fushat në fushat, kemi pasur probleme që të flasim tek qytetarët, që t'i bindim për programin ton, çfarë programi kemi, çfarë do bëjmë për Himarën. Nuk ishte problemi kartave, vitin i kaluar ishte lejuar. Edhe nëse në bashki dhe të thon për 2 javë hajde të marrësh kartën, 2 javë nuk janë mjaftueshëm. Duhet ta kishit kërkuar edhe ju si opozitë, si parti politike, për shkak se gjithmonë është edhe përpara, ju duhet ta dini që ekziston ky problem. Kur them ju e them gjithmonë opozitën. Kartat e skaduara vitin e kaluar i lanë, u ngrit si problem i lanë. Këtë vit nuk i lanë, këtu i bëjnë ligjet si të duan vetë. Del gjithmonë një urdhër përpara ditës së zgjedhjeve. Përpara ditës, vitin e kaluar doli, ju mund të pyesni qeveritarët. Po, por ka dalë përpara ditës së zgjedhjeve, nuk ka çu një problem ditën e zgjedhjeve, nuk ishte shqetësim. Nuk ka qenë shqetësim, sot ata llogarisin numrat edhe nxjerrin ligjet si të duan. Faleminderit shumë, faleminderit, jeni mirë, ditët në vijim do kemi më shumë. Faleminderit.